Pjesa më e madhe e Ferizaj vëzhgohet nga kamerat e sigurisë që janë vendosur në bashkëpunim me komunën dhe policinë e Kosovës. Drejtoria e shërbimeve publike bën të ditur se ky projekt ka ndikuar në rritjen e sigurisë për të gjithë qytetarët. Kamera janë vendosur edhe në fushën e futbollit dhe në drejtim të shtimes. Zot vendosja e kamerave është një rëndësi, ka një rëndësi shumë të veçantë për qytetarët e Ferizajt. Janë, do të thotë, parandaluar shumë raste sipas raportit të policisë. Janë vendosur 107 kamera në 32 vende kyçe, do të thotë. Është vendosur edhe te Porku Iliria, do të thotë, 6 kamera janë që keni pas më shumë ti, do të thotë, probleme. Edhe në vende kyçe, do të thotë, në Ferizaj, sidomos në vende të rreth rrotullime këtu që janë në Ferizaj. Edhe në policinë e Kosovës thonë se kamerat e sigurisë po u ndihmojnë për sigurinë të qytetarëve në gjithë qytetin. Vëzhgimi bëhet 24 orë pa ndërprerje edhe në bashkëpunim me qytetarët janë zhvilluar shumë raste të krimit. Ne kemi bënë një krahasim të krimit në këtë vit me vitin e kaluar dhe nga momenti që janë vendosur kamerat ne kemi një ramje të krimit në përgjithësi për 10% dhe një rritje të zbulueshmërisë rreth 20%. Bizneset janë ato që kanë siguri më të madhe, sidomos së gjatë natës. Vendosja e kamerave të sigurisë ka ndikuar që të ulen rastet e vjedhjeve edhe në shumë lagje të Ferizajit. Pritet që kamera të vendosen edhe në kryqëzimin e rrugëve Ferizaj-Prishtinë, te Parku Iliria dhe shumë rrugë lokale. Si bizneset po na ndihmojnë shumë, zakonisht kur ka vjedhje ose diçka tjetër, zakonisht i morëm prej informatat edhe nga komuna për prej policisë për më në ndimu rrëth në gjarës nëse kanë vjetë diqka, ose kalimit këmësorve aty pari zakonisht për të. Ka rëndësi shumë të ashtë njerës dhe ma shumë janë vedisu për si pishojnë kamerat, është ma ndryshe. Shumë në animu si dëmas njëve bizniseve që i kemi këtu në qendër, ta shimi ma sigur shumë, po ashtë edhe populata besaj. Rosti fundit është me thonë të drejtën kamerat, besoj që e kanë ndihmuar shumë edhe policinë, për shkak se kur bashkë këtë vend ku jemi këtu, kanë ndodhur një rast që na kanë mbyllë lokalet, për shkak se kanë thonë që ka bombë, se ne besoj që zbulimi ka qenë për ndihmës kamerave. Drejtoria për shërbime publike e Ferizaj së shpejti fillon me projektin e dytë, sinjalizimi rrugëve me shenja vertikale dhe horizontale të trafikut. Ky projekt do të kushtojë rreth 30.000 euro.